Mirëmbrëma, ledzues të nderuar. Unë jam një vajzë 19 vjeqe, dhe familia ime përbëhet nga 5 persona, babai, nëna, vëllau, onë dhe motra. Unë jam një vajzë më e vogla në familie, dhe të gjithë më duan më së shumëti në botë. Para 10 vitesh, kisha një familie të bukur e harmonike, çdo gjë shkonte për mrekulli, dhe në aspektin ekonomik. Aqsa, çdo kosh, kishte zili lidhjen ton familjare, madje edhe gjagjaj e. Deri sa një ditë të bukur, kur ishim bledhur për të festuar ditën e bajramit, çdo gjë ndryshoi në jetën ton. Babai vjen në shtëpi i revoltuar. Nuk e di arsyen pse, dhe nuk e kuptoja pasi isha shumë e re. Por e dija që diçka nuk shkante. Mbaj mend që babai i ra nënës me dorë dhe filloi të thotë fjalë nga më të ndryshmet, duke e thënë që ti po bën gjëra pas shpinës sime. Unë jam menduar shumë që të kemi një familje të tillë, ti ke prishur të gjitha. Nuk i mbante fjalët, edhe pse ishin prezent edhe ne. I thonte e përdalë që në familjen tonë kanë qenë të ndaluara këto fjalë, sepse ishim familje shkolluar dhe edukuar mirë, sa që të gjithë njerëzit që na njehnin, na respektonin, dhe na merrnin gjithmonë shembull për të mirë. Dhe pas të atyre fjalëve që i tha nënës, që ishte e vështirë të ndëgjosh, nga goja e babait. Gjithçka që ishte në shtëpi, harmonia, dashuria, respekti, të gjitha u thyen. Më pas, mori gjërat e ti dhe iku nga shtëpia, duke na lënë vetëm në të gjithëve me lot në sy. Darsyja e ishte gjagjaj im, i cilja kishtë mbushur mendjen babait, se derisa a ishte në punë, nëna ime po delte me njerëz të tjerë, dhe po e kryen ta punën, jo vetëm me një, por me tre. Dhe që shpesh herë, kinëse i kishtë thënë edhe gjagjajit që do në ta kryen ta punën me të, se i pëlqente dhe se nuk ndihej e kompletuar me babain tim. Por donte diçka më shumë, që edhe nëse nuk ishte ndjerë nëna e kompletuar nga babai, jam e sigurt që s'ka mundur të gjej asgjë tek ai njeri. Që nuk ishte as i bukur, as i inteligjent, as i pasur. Nuk ishte asgjë, thjesht ishte një njeri i rrugëve që shikonte kë familje të ndaj e kujt i bëj gjërat të këqija. Dërsa familjen e ti nuk e shikonte që nuk e kishte askond të kompletuar. Por ishte shpërndar dhe nuk e denin sa s'ku ishin me njëri tjetrin, edhe ata vetë. Gjë që ishte komplet gënjeshtër. Pasi nëna respektonte atë si vllaun e saj, dhe si pas gjagjajit, a i kishte parë me sytë e ti, se si venin e mernin nënën dhe e kthenin, e i bënin gjërat të torpshme në vetur, që unë e dija që nuk ishte as pak e vërtet, sepse nëna në çdo vend që shkonte, mua më merrte me vete. Dhe ne kishim shkollën pas dite, ndërsa para dite ishin në shtëpi. Dhe kur ne iknim në shkollë, atëherë babai vente nga puna. Vëlla hesapi, nga gjeluzia, sa i nuk ishte një harmoni në familje, mendonte se të gjithë duhet të jenë si ai. Dhe ai e prishi familjen tonë, ndërkohë që për nënën time flet i gjithë qyteti, nga fjalët më të mira që ekzistojnë, dhe jam krenare për nënën që kam. Por problemi qëndron diku tjetër dhe nuk qëndron këto. Babai nuk na ndëgjoi fjalët tona, por i besoi atij, dhe ai u largua nga shtëpia për 10 vite. Dhe pas 10 vite shkuptoi gabimin e tij dhe vërtetoi që ato fjalë nuk ishin të vërteta. Dhe u kthye përsëri në shtëpi. Nëna ishte aq shpirt mirë, sa që e fale, dhe filluam të jemi përsëri një familje, por jo si më herët. Pasi problemi qëndron se gjatë gjithë kësaj kohe, babai em kishte dikë tjetër, dhe akoma nuk është shkëputur nga ajo, ende nuk e dinim kush ishte ajo, por vetëm se e dëgjonim që fliste me një femër në telefon. Nuk e dija si të vepraja, nuk i kërkoja dot llogari i babait,
Pasi 60 viteve, pavarësisht të gjithave, babai na ka ndenjur afër, dhe nuk na ka munguar asgjë. Prej ti, më ka plotësuar çdo dëshirë të mundshme, por gjithsesi më mjafton fakti që kam pasur dashuri me ti. Por, më lëndon ideja që ka akoma dikë tjetër, dhe një dit, vendosa që ta mësaja se kush është ajo. Në mëngjes e ndëgjova teksa fleste në telefon, me atë, dhe ndëgjova se do të takoheshin në një vend pas dite. Atë kohë unë isha në shkollë, por i kërkova leje mësueses dhe dola që t'i përcjellja ata. Kur çfarë të shoh, babai im kishte nisur të lidhej me gruan e gjagjaj ton. Ai gjagjaj i cili në e prishi edhe familjen ton. Ju bëra fotografi dhe video në vetur, duke u puthur, e më pas shkuan edhe tek një park. Dhe e bënin atë punën. Unë të gjitha i bëra me video, dhe ja dërgova të gjitha gjagjaj i tem. Dhe i thash, neve në e prishi qëtsin në familjen ton. Por shiko gruan tënde se çfarë bën. A i mbeti duke shikuar dhe tha, që kishte bën një gabim, që kishte folur ashto për nënën time. Pas ja i e dinte që nëna ime nuk ishte një grua e tillë, por i natin e kishte vetëm me babain tem. A i nuk vënoi shumë dhe erdhi dhe i pa të dy së bashku. Dhe në atë moment ju ofrua afër tyre dhe ju tha gjithçka nga fjalet më të rënda. Grua se ti tha që të largohej nga shtëpia me njëherë, ndërsa babai tem i tha që me ty do të merrem pak më ndryshe. Nga ty u larguan që të gjithë, babai më mori mua dhe ekëm në shtëpe, po kur shkuam në shtëpe, ai më paralajmëroi që mos i tregoja nënës asgjë, dhe on e mbylla gojën dhe nuk i tregova nënës, për arsye sepse nuk doja ta lëndoja atë. Por pas disa minutash, gjagjaj im i dërgoj të gjitha fotografit në nësime, dhe ajo kuptoj gjithçka që babaj e tradhante me gruan e gjagjaj i tem. Kjo gjë nuk ishte ndodhur as njëherë më parë, dhe kishim dëgjuar vetëm në firma e seriale, dhe jo në jetën reale, dhe nuk mendonim as njëherë që do të vazhdojnë të jeta kështo. Pas asaj, gjagjaj i tha në nëstime që të ndahet nga babajin, për nëna ime nuk u nda prap se prap, sepse nuk donte që të ndante familje në dësh, për donte të ishim prap se prap bashk. Nga shto vazhdoj prap e fali babajin. Dhaje e kuptoj këtë gjë dhe i kërkoj shumë falje, që nga i moment ne imi këthyre në një familje shumë të lumtur, ndërsa gjagjaj me gruan e ti janë darë dhe tani më nuk ka një familje të lumtur. Prandaj, nuk duhet i bësh as njëherë keq dikujt tjetër. Për të ndjekur historitë më të reja që do të postohen në vazhdim, bëjeni kanalin subscribe.